Ti ishe i vogël kur herën e parë vendoset të emigrosh për në Greqi? Isha 18 vjeç. I vogël s'isha se 18 vjeç është goxha po. Hajde. Po, 18 vjeç njeriu mendon të shkojë në fakultet, nuk mendon të marrë rrugën me këmbë për të shkuar në Greqi. Nuk të eci ajo rruga, të kthyen? Jo, jo. Si më thyen mua, isha në Greqi, më kam dhënë 8 muaj atje, pastaj u ktheva sa i bie, domethënë, dhjetor, qershor, sa i bie, 6 muaj. A vajte ti në Greqi? Vajte, ja dole, me këmbë punisë dhe shkova. Me këmbë punisa, me këmbë përfundova. Po ku përfundove? Në çfarë vendi në Greqi? Në Greqi, kur kam kaluar kufirin, ata na dhan, domethënë, dokumentat provizore dhe na dhan shansi për të na dërguar në Athinë. Gjë që unë me shokun tim nuk e pranova, po do me thënë unë kisha çunin e tezës në Korfuz, që kishte kohë në Korfuz, dhe kam shkuar tek ai në Korfuz. Ke jetuar në Korfuz për gati 8 muaj? Jo, në Korfuz në ja 3 muaj, pas e kam shkuar në Athinë. Qa punë e bëre në Korfuz, në Athinë, qa punë e bëre në Greqi? Po, punë. Tani në ato po, s'kishte shumë punë, po. Më qa, vidhje ti? E ke parasysha të filmin të kë deda të kë gjurë në dëbor si e ka me deda. Po, po, e kam parasysh, po. Kur i dha mollët a i dhe deda e pyeta të i ke moll kooperative apo moll të bachës, i dha i t'i fëm ka pak ti mua beti dedi dha. Kështu që të mos pysun qak pune ke bërë. Po, mirë, si të duash. U ktheve nga Greqia? Po, më kapën në Bulgari. Në Bulgari? Po. Po, që dojë në Bulgari ti? Do iknim në Austri. O, qarë muje, dhe më thënë, ti 18 vjeç, 19 vjeç, vajte në Korfuz, në Athinë, në Bulgari, në Austri. Nuk punoje, praktikisht, ishe në kërkim të... Jo, në fakt, para se të largojësha në Bulgari, që ishte një rastësi, do me thënë ajo, po, kam punuar të kë... Një nga pronarët më të mëdhenj të Greqis, do më thënë 10 më të mëdhenj të pronarëve të Greqis, Leonida Tindas, ka pasur kanalin i ta uktona të korë në Greqi, dhe kemi qenë në vilën ku a i kishte kanalin televiziv, unë me këtë shokun kemi qenë si tipë bikqyrshish, rojesh, pasrusish, everything. Osa interesante, si e kishte a i këtë historinë se nuk e diun, kishte një kanal televiziv? Leonida Tindas është një nga 10 bosët ka qenë atë kohë, nuk e dita një, jeton ma, për 10 bosët të më dhejtë Greqis dhe ka pasur kanalin televiziv Ikta o këto, do më thënë kanali 8. Kanali 8? Ikta 8. Po, që në Athinë? Po, në Athinë. Në Athinë, dhe ju, a i kishte një vilë ku ishte kanali dhe ju ishte aty? Ne punuam në fillim të ka i kishte shumë fabrika, faktori nga këto këshu, edhe që bënë loj-loj, kishte anije, kishte bizneset të më dhaja, dhe ne punonim në një faktori, në një fabrik të ati në atë kohë që bënte banake frigorifere, kupton? Që aty pasaj, në mori mua dhe këtë shokun, dhe në ka vendosur të vila ku ishte televizion. Si ishte televizionin atë kohë? Si të duke i ty, se ti ishe mësuar me TVSH në Shqipëri? O, s'kishim a i shko të mendonim, si ishte atje, po si ishte Shqipëri. Bukur, nuk ishim ka të mendonim. Ndërko, pa pasko për të menduar, ti e merë vazhdo rrugën Bulgari, Austri. Jo, në këtë kohë, në këtë kohë, do me thënë, ndodhi një incident dhe ajnë, do me thënë, punë shqiptarësh. Aty edhe ajnë apagoj, do me thënë, edhe në thënë, nuk mund të punoni më këtu. Po qabët, qabët, uzut? Jo, një shqiptar tjetër që punon dhe për atë, do me thënë, u bë gjeloze dhe filloj po shpifte të ka i atari në kota tje. E këtë parasysh? Jo se kam parasysh. Po që atë themu, një shqiptari që punon dhe në faktori, u bë gjeloze me ne se ne vajtëm në i vend të mirë, do me thënë, tjetosh në i vile, këtë parasysh, pa bos në bikok, pa asin gjithë. Dhe i qatë toshte për ju? E i thoshte e rinë kotë, bejnë atje lojra, punë e ti e ke pasur që a mund të shpifi një njeri. A, kuptaj. Shiko, këta gjelozit e shqiptarve janë të cmershme, se s'mjaftojnë këtu në Shqipëri, po dhe andej, ku do që venë, desin të spionën njëri tjetëre? Ata, se kam përgjet të lëpijen të kihuaj, për shqiptarin janë kancer, njëri tjetëri. Nise, nise. Edhe që aty pasaj,
kemi vajtur në stacionin e autobusit, domethënë për në për të kthyer në Shqipëri. Aty në kemi takuar një çunin ton të lagjes në Fier, i cili na ka thënë është një grek që ofron punë edhe kërkon dy njerëz, domethënë, doni të veni, po ku është, i themi, po nuk është shumë larg, jo kshu ashtu, ju pagon biletën, ju jep edhe lekët, e kupton? I them, po ku ta të vemi e provojmë një herë. Në kohën që na jep biletën, ai shikoi un bileta ishte 6200 dramin atko. A 5200, diçka e tillë. I them ati shokut un, më duket na ka prerë biletën për Tiranë, kyse deri në Kakavri i them është rreth 5000. Kurse kjo që nga 5700, ku do përfundojmë ne, i thashëm. Ti përfundim kjo ishte në kufi ata të Selanikut. Në kufi me Maqedoninë. O nëne zezë Rudina, kemi vajtur atje, të keqen e pshatrave të malsis. Të merë. Të merë. Ju ikët për mirë, për jetë të mirë. Të merë. Atje, dhe natën e parë, unë kam fletur, ti duhet a di se ti e nga Vlora gjithashtu, mbi sënduk. E di që ashtë sënduku. E di që ashtë sënduku, po... Po, së nduqet, nuk i kam vlojatët, i kam të gjithë. Do mirë, po them, ne e përdornim, pak të në vlorë. Pa. E, më ka shtruar mbi sënduk mua jo. Po, pëse s'kishtë e krevat? Po, ku ti unë pjotë atë të... Të nesmen me atë shokun, jemi takuar sa ishte të kënë familje tjetër, i thash, shpejt i kime vrapë. Kur në kanë stilë? Po, që punë do bënit atje ju? A, se morën vesh fare. Sa rritën dhe të puna. Ikët. Po të flesh mbi sunduk që a pune pretendon të bështi. Që aty pasaj kemi marë rrugën në këmë si që ishim, ngrinim dorën makinave, na mori gjithë fshati zëtë, na urende. Ju kështë i na fshate, se i kështë pagu biletën a i tjetëri, normal. Dolëm në rrugë të madhe pasaj dhe nuk dinim ku ishim. E vetëm ja gjithë që dhja me pak, do me thënë, me afërsi ishte që në kratë të djathë ishte Selaniku, në kratë të majtë nuk dhje që a ishte. Si përfundim ku u këthyet? Në Athinë apo në Shqipëri? Në Bulgari. A vajtë... Që aty pasaj kemi, ne nga ka marrë një makinë dhe nga tha që qyteti me jafër këtu tha është Zeres. Zeres ishte në kufi me Turqinë. I ipi makinës, duke ikur për në Zeres, koka ime... për keq vajti i majtas dhe shikon Bulgari 36 km. Që ka afër, the? 36 km, ta shfjer Vlorë, i thash shoferit mbaj, a ju që ditë që a doni, jo mbaj, s'ka problem, i thash, po zbresim tu. Kemi zbritur aty, më thot a i shoku qa pati, i thash shiko tabelën, Bulgari 36 km, let's go. Ajde, thaj, u papuna. Një të vazhdua rrugën, u futëm kësaj rrugë, do me thënë aty, dhe nga ka marrë një makina, ka afruar deri afër fshatit kufi me Bulgarinë, si, e mbajmën si sot e kësaj dite, i quaj Ksido Kastër. Fshatit. Kemi ndaluar të supermarketi, po kishim goxha lek me vete, se kishim punuar thashtë e ky. Vemi për bler diçka, aty jashtë ishin 2-3 maune të mëdhaja. Edhe pyesin nga këta shoferët aty, i thash ku shkon? Më tha mua jam deri në Ungari, tha. Ok, thash, sa lek do për ne të dy, thash, për të na kaluar. Këtu s'kaloj do, tha, kufirin do t'a kalonin këm, tha, do ju pres ma tan, tha, $100. Tha. Ok, bil, $100. Tani duke menduar që vetëm Shqipëria ka kufi me klon, e kupton, Rudina? Pa. Jemi futur atje, ku që dinte që kishte klon pi klon? Mbaj mend që ishte një tokë, do me thënë, nga këto tokarë, si i thonë këta në përfshatra këshu. E punuar aty. Jemi futur, ati ka qenë një urë dhe lumi. Kemi kaluar lumin matan, dhe aty ka qenë kampi ushtarak bulgar. Në kraun tjetër, ishte e rrethuar prap me tela dhe ishte kulla, kur rinte roja me projektorë. E provojmë nga kulla të futeshim, s'kishim gjatë. Në gjitemi qik më lartë ishte tramversa e që kalon të treni, edhe aty kishte kull, nuk
do na diktonin se s'ben. Kështu që morëm kraun e majt, ku ishte kampi ushtarak dhe ishte një si tip rrugice, mund ta themi, midis lumit edhe telave me gjemba. Ik lart e ik posht, ajde posht, ik lart, ajde posht, për të gjetur në një shteg, po atje ishte vetëm tel me gjemba, kufiri. Më në fund gjetëm aty një shteg që e hapëm vetë, futemi, kalojmë atan, futemi prap në një tokar aty, ecë e ecë, telat e dytë, telat e tretë, të katërt, të pestë. Pash me vete ku jemi këtu. 5 radhë me tela, në çdo 50 metra. Kur kemi arritur pasaj tek telat e gjashtë, ata ishin vetëm në këmbë të drejtë, nuk ishin shumë të butë të pambajtë, se do me thënë që po të kapeshe atje o do jepnin mase sinjal, ose nuk mbajshe dot aty se s'kishin bazament. Dhe i them të shokut, hajde vemi afër kampit, mase gjejmë një rrugë aty. Tek fundi i telave, ku futeshe në kampë dhe mund të rotulloheshe më mbas, pasaj të dile mbas telave, ishte kolibja kurinte ushtari. Aty ai po flinte, gjumë në kemp, i kemi kaluar para dhe kemi kaluar të pjesën e telave. Që aty pasaj, vini tre telat e fundit, ku ishin tamëm si në klonin shqiptar, ato në formë të jashu, pasaj vinte, mbas i kaloj ato, vinte teli sinjalizus, dhe mbas tyre ishte po e njëta si kjo në formë të e. Si përfundim kalove? Kaluam, se të lodha. Jo, më jo, e një lodhë ju, pa unë vetëm për ju të gjoj, po sa e një lodhë rju. E kaluam atë aty, pas i bëmja 50 metra, shikojmë që po vinte posta bulgare aty. Kanë ardhur ata me projektor. Jo, vetëm një pytje kam. Gjithë kjo tortur për çfarë? Ti ju s'dinit ku po shkoni, do të thonë njeriu torturohet për të shkuar diku që e di që e pret diçka. Pse torturohet? Po, detajon e tij, kishte njeriu në tij doktor në Austri, kështu që ne kishim dëgjuar që Austria ishte 100 herë më mirë se Greqia. E kishim një farë baze, e kupton. Një farë baze. Po. Tani, ka gjë, dinim që Gjermani, Itali, Austri ishin më mirë se Greqia. U futët në Bulgari, pastaj që ndodhi atë? U futët në Bulgari, aty nga ka marrë këj me maun edhe nga ka quar matan në kufi me Rumanin. Kufi me Rumanin ishte Danubi atio në Nezez. Jo vlonjat ishe, po qatë doje se kaloj e dotë. Pse do e kalonit me notë Danubin? Po s'ishte rrug tjetër. Aty pasaj nga që ishim dhe shumë të lodhur, nga ka zën tamam gjumi se ishte mëngjes mu buzlumit aty. I them këti shokut, më mirë këthemi gjendoj mënyrë tjetër se këtë lumë nuk kalohet. Jemi futur në fshat, aty nga kanë kapur këta, kanë ardhur patrullat ushtarake, se ishte bërë alarmi madhë në Bulgari për shkelje kufiri. Kishin ardhë diversantët nga vëndet kapitaliste, se në atë kohë i quanë në Greqinë vënd kapitalist. Edhe, ha, po, se tani që, se, tani, e, kjo është e bukura, se po flasim për 91-in, në atë kohë ishte kampe tjera. Dhe po, mendoje që po shkelnin diversantët grek, nuk e dinin që ishit shqiptarë. Rutina ata ishin mësuar me rumunët që vini në Bulgari dhe aratiseshin në Greqi, dhe bulgarët që aratiseshin në Greqi, po nuk e kishin parasysh që edhe mund të vini dhe nga Greqia për në Bulgari. Aty na kanë kapur pasaj, e ke parasysh tortura tona që kemi hequr me ata. Ishte një nga këta komisarët dhe më ka pyetur biles, për çka keni ardhur këtu, i thash për bukën e gojës, edhe ma ka bërë kështu. A, me detë me ty, tha, ne s'kemi bukë për vete, gjete kur të vishta. Na kanë bajtur aty, e ke pasysh torturat një 4-5 dit, dhe na kanë thyrë në Greqi, në Greqi absolutisht. Si torturat, ju torturonim? Po, kishte edhe nga to, na kanë raur, na kanë bërë. Po, pse u rini? Po, që ta një ushtri ishte atje, ku do në ushtri të rajnë. Ko që i thonë ushtarë. Nuk është se isim në policie dhe. Dhe pasaj u këthyën? Na kanë këthyën në Greqi, po në të njëjtin vend e ura e famshme ku kaluam në Ksidokastër, aty na ka marrë policia greke, na ka trajtuar shumë mirë, ta mëmë shumë mirë, që nuk ja arrojmë atyre. E mira së arrojtë, e keqa, arrojtë në njërë, e mira së arrojtë.
Aty na kanë kemi ndënë 9 ditë pasaj në për buxhet. Në këto domat e izolimit greke që na kaloni qytet me qytet derisa na kanë kthyer në Korçë. Kështu jemi në Korçë tani, u kthyem në Fier.